Ale do. Tam. Mirë, që e ronë që të si? Që të si vetën pak, për aksion. Thua. Futi ma drejt, ju kështë omësh. Cëllën? Që të të porë. Ma që shtu a? Po, bravo. Okej. So janë që tu? Për majka. E vë s'ka ba? Ma për mas, për majka, me mus mes... Edhe drejt, adin jetë ju... Që zgo duhur në bashkë që zgo duhur. Hajde. Okej, pre. Ja, 3, 4, pas. Ja, 3, 4, pas. Ej, ma prishë duhur, pa vazhdo, vazhdo. Alo, apeta, e sordu të bo? Pas, tash vazhdojmë, adin... Okej, dhe ti memorizoj. Nga me anis, adin, përshë dhe ma për mas. Apet, okej, tash, 1, 2, 3, 4, pas, direkt. Me kë? Okej. Ani okej, ka dole. Adin ti morë këto pauzit, vazhdo, okej? Okej, ani ka dole, të bëjnë anjar ka dole dhe i të mësoj. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej. Adin dhe anjar ka dole. Të që një jajre. Okej, qështu? Qështu? E, veç pak, veç pak. Ku ashtu? Besit, dhe më thonë, fillem qësh, fillem, dhe më kurten, kej drejt qësh. A ke këshyre për... Këshyre e qova ato, jashtë qova. Valla i zamër jo nuk i kom po. Hajde! Hajde. Edhe një arka dole. Edhe qitë kombinacion. Vlejt, ku ti ki në krysh të taman, adin mos më kuqit mo, me të su shumë shpejt, oke? Me duhet ashtu si bokse. Ani ka dole, pro. Ka dole. Ke, qështu, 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 qështu. Pas, pam, oke? Oke. Hajde. Ej, bro, këqyr në janë? Hajde, vazhdo. Që tash kur të më këqyr, aj, prit, prit, se kur të më këqyr, aj, tash habit na, oke. E bru përma mirë të bërë. Ej, mosu më bëjt që ashtu, ajde sa mirë jam të me bërë. Vazhdo, vazhdo. Pavon. A përshe? Ty ka me tre kisme që ka bozoti me qito leksione, hajde. Për që po më përzije? Ha? Po ka dalë, a vish ma? Ka dalë, qërë. Oke, njo, dhë, tri, kotër, pas. Gjosht, moj durë të tu, tani ta i trupit, dyja oke, gjosht shmojt, e këtu brush të pam, pam. Qështu a? Po, jo me që durë, pa qështë përshkën me trup. Oke. Him këtu, apo këptan kështu. Oke. Ka dole, dhe qëtot përën. Njo, dë, tre, kot, pas, gjosht. Cëllën këmë janë i s'mas përën? Oke, këtu janë i s'mas përën? Qënina? Ha? Sosh. Jo. Jam në zonë, mësë më pënga. Qito e një përra? A bëm bëm bëm? Me gjatë. Qito? Pa mi direkt. Pam, bam, oke? Oke, e bëna ka do. Trup, trup, apet push. Apet që shtu a? Po, oke? Oke, ka dole njëherë. Ka dole njëherë. Oke. Aktiv, hajde. Bane, a mo bane ka dole të pore? Njo, dë, tre, kotër, pes, gjohë. E që shke që kjo, a ka me shku posht, okej, pret. Edhe një herë ka me shku posht. Okej. Kata, baj e shkirve. 2, 3, 5. Bravo. A përshe? Tit. Tit. A ta është të bëdi bungujna? Po, po, hajt. Ani të bëjnë edhe një herë që të. Po, po. Je bëjnë dy dy. Okej. Më nëho gjithë ma shpejt, okej? Po, po. Të më kujtuën kur po baj shpejt, për i të bane pak ka dole. Okej. Ma ka dole zdi qysh, po... Oke? Oke. Oke. Hajde edhe njëherë. Shumë njëri tjo. Por e maj kam, ti për njërë. Oke, pret, hajde. Edhe njëherë. A ke boksu në njërë? Jo. A përshe për, jetë porë, është zëpër. Oke, hajde. Tre, dë në. Okej, edhe një herë? Po. Ga vome! Hajde qëri, onash, onash. Këqyrë, këqyrë, burim, ej. Ej, burim, vë me ecë këto, hajtë me këqyrë.
Apo mos e ban shpejt, ok? Okay. A vëshe? Hajde dhe, hajde dhe, hajde dhe nëjë herë. A vetë kështu, në kërështu. Se? Dhe që kënej, pro. A dhe një hera? Po. Okej, okay. Amo...